janë identifikuar shqiptarët e ekzekutuar mbrëmjen e djeshme në një lokal në Shkup. Bëhet fjalë për Jeton Krivanjeva dhe Enes Iseni, të cilët mbrëm ishin të dy ulur brenda një bar kafeneje e rreth orës 25 minuta. Për pasoj ka mbetur i plagosur edhe kamarieri, i cili aktualisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas informacioneve paraprake që bëhen me dije nga mediat, autorët ende në arrati janë prezantuar si policë dhe kanë thënë se po bëjnë kontrole në bar, ku ishin dy të rinjtë. Pasi gjetën objektivat e tyre, autorët kanë hapur zjarr duke lënë të vdekur në vend dy të rinjtë shqiptar. Pas ngjarjes, autorët kanë ndjekur makinën pasi kryen atentatin në afërsi të vendit të ngjarjes në qarshinë e Shkupit. Grupi hetimor që doli në vendngjarje po jeton për të zbuluar detajet e tjera rreth atentatit si dhe është në kërkim të autorëve.